Pak knejsi dhe zhgënjim kanë gjallur të pensionistët paketa e rezistencës sociale, siç e ka emërtuar kreu i qeverisë Edi Rama. Të ardhurat e pamjaftueshme mujore janë shndruar në një pengesë të pakapërcyeshme për moshën e tretë, që në këto kushte nuk di se si ta përballojë jetesën. Rritja e çmimeve është disa herë më e lartë se sa ndihma ofruar përkohësisht nga qeveria shqiptare. Në krye të listës të shpenzimeve mujore ata vendosin ilaçet, detyrimet dhe çfarë mbetet për të ushqyer. Në këto kushte, nuk e fshehin zemërimin për gjendjen e krijuar, duke fajsuar drejtuesit e qeverisë shqiptare që nga varfëria e çuan në mjerim popullin. Ndërsa paketën e prezantuar nuk e cilësojnë si ndihmë, por si tallje. Kjo paketa që u miratua, ju vjen në ndihmë pensionistëve? Po çfarë ndihme u bie vetëm atyre të bobektë, ne që kemi 150 smarim gjë. 150 e lartë, nuk marim. E edhe i qeshëm tepër, është e vështirë ta përballosh jetesën me kaq lekë? Shumë e vështirë. Jo e vështirë, por shumë e vështirë. Mirë, po çfarë të bëjmë, edhe qeveria? As ka mundësi apo i bën bish, nuk e di. Ku do unë 130.000 lekë, ma imagjino ti tash, çfarë na dhënë me 130.000 lekë? Çfarë ta komentoj kot? Ne, i kemi varur, na ka dhënë në mjerim. Personalisht e bën. Nuk kam gjësi me shkoj pi kafe. Pra nuk mjaftojnë tarë. Nuk mjaftojnë tarë, se janë kriminalët në pushtet. Më shumë për të nuk e di për që e vjetë gëzarë, për më është kërë kriminelli, nga gjithë, që gjithë, nga kulaci i partisponës, ma e këto për kulaci, kërë është kërë hajduti. Mosha e tretë është kategoria që vitet e fundit po përballet me shumë vështirësi si pasojë të ardhurave minimale, ndërsa pensionet nuk njohin rritje, por vetëm indeksim.